Zotri. Qetësohu një çik, sepse kur agravohesh, rritet tensioni, shqetësohet e këmba. Nuk e jemi nuk i përdor, po. Nuk përdor dot. Kur janë se aty, kur e për prova një herë, rash, mi që su brava. Quhem Durim Elmazi. Kam qenë jem emigrant në Greqi me vite. Dhe atje pata kemën, nuk e di si e pati. U nxi, u ashtu, nuk e, nuk e bëra rëndësi, se thashë do, do të vdes. Edhe e lash. Pastaj edhe më morën në dhoma, ata ambulanca greke, me një, me të kryeplakun, atje. Edhe më morën më çuan në spital. Më çuan atje, më lanë ca ditë, pastaj më prenë kemën, për herë të parë, në të gjurit. Më prenë kemën e gjurit, u infektua e la pa mjekuar e i doktori, nuk erdhi, edhe u, u infektua. Më preu prapë, pastaj më la gjurit. Dy herë. Nuk të la bëja, po e bëra. Erdhi vëllai, i tha do ta bësh, ta bësh, e mirë. Ai doktori nuk pëlqeu, që në Alban. Ma i të e fashën e mjekimit kështu me, me sforca, që vdekje. Si janë dhe, era këtu më soti këtu e vëllai, se i tha, do vdesë, se ashtu bëra. Ashtu bëra, për vdekur. Për vdekur, jo, po, se po si për vdekur, kisha vdekur. E, i tha, do marrë dhe do vdesë këtu, i tha. Mirë, edhe ai erdhi më mori, edhe më solli këtu në Përmet. Kush të solli këtu? Vëllai, është në Greqi. Më solli këtu në Përmet. Sa vjet ka e... Që në 24-ën, në fillim të 24-ës. Ke afro 3 vjet, 2 vjet. 23-shin, në dhjetor të 23-ës, 21, 30, 31 dhjetor. Kam hyrë në spital atje. Edhe nga andeja, harrova që thashë. Më preu për e dytë. Më preu për e dytë, era këtu. Era këtu, më solli këtu vëllai, edhe nuk më pranuan këtu, për mjekim. Ishte për mjekim. Nuk më pranuan. Edhe i kanë në, më çojnë në Gjirokastër në shtëpi, njëherë, në Kosinë. Nuk e di një. Në fshat. Edhe te vëllai. Edhe më lanë atë natë atje, në mëngjes më çojnë në Gjirokastër. Më çojnë Gjirokastër, edhe vëllai më ka gabim. Më la atje, më plas atje, Me gjithë nipin, që e, më plas atje e iku. Tani. Pa pyetur asnjëri, pa thënë asnjë gjë, asnjëri, asnjë infermier, asnjë doktor atje, hiç. Po kërkonin doktor infermier, pastaj ku është, ku i ke ata që i sot. Përse nuk vete në shtëpi ti zotri, por ik këtu? Unë s'vete s'kam njeri në shtëpi. Ku i ke? S'kam as shtëpi, s'kam as njeri në shtëpi. I kam në Greqi. Po me nusen, me nusen u ndava. Shtëpinë tënde këtu, a ke? U a, ka rrëzuar me kohë ajo, ka kaq vite çfarë ta bëj. Pa një riparim, pa gjë. Po ku i ke? Ke fëmijë apo jo? Fëmijë kam dy, i kam në Greqi. Goca është martuar, ka, E dinë ka dy. vajzat e tua që ti ndodhesh në E spital? dinë, e dinë se herë kur pata paralizën në 2017, Po, a erdhën, kanë ardhur? erdhën, me erdhën, jo. E dinë ku që jo. ndodhesh në spital? Nuk, e dinë që jam në spital, sigurisht, e dinë. Se e, mora vesh që i ka të Po pse nuk ju, pse nuk shkon ti tek ato? Pse Me- nuk të marrin ty ato? Nuk më marrin dot, goca është e martuar. Po. Çuni që me të jemën, unë me të jemën u ndava, edhe kështu që nuk vjen dot me ata. Ajo më mori vëllai i mësoi këtu, Si e ndjen? këtu vaja, këtu më, më doli kocka, prap, më doli Po pse kocka. ke prerë këmbën? Erdhi, më, më- po nuk e di, kështu ja, si kjo, si kjo filloi, Ah, si kjo filloi. Unë zi, a avash avash, e unë e lash, që dhimbje nuk i ka dot, e ngjera në dhomë, një javë. Ape, unë dua një, kam një, është një kryeinfermier, kryeinfermier, infermier. Na, është një nipi im, e kam nip, e kam çup, dalë një çupë sallës. Edhe ai më bëri dita këto. Vajtëm në postë për të marrë lekët për pensionin. Kur i ka për një Gjirokastër, më çuan për Gjirokastër për këmbën, më tha jo, Tani ajo, një sekond, duhet të rish ti më këtu apo jo? Këtë po të them. unë dua vend tjetër, dua të ulem më poshtë, nuk dua në kat tretë, unë me sakat, nuk ulem dot unë, dua të lëviz të jam jashtë. Nuk është e, kështu, të jem jashtë të lëviz jashtë. Mos e jem brenda në kat tretë, pa ascensor pa gjë. Si është ascensor, po, në rregull. S'ka ascensor. A, Durimi ka 2 vjet e gjysëm që ka ardhur këtu, ka pasur probleme me këmbën, e kanë sjellë familjarët, e kanë lënë mu para derës së spitalit. Ka ardhur, është shtruar në pavionin ton, është trajtuar për si sëmur që ishte dhe pastaj ka ngelur se nuk e merrte asnjë njeri. Ka ngelur në pavionin ton të dhomë e parë. Është trajtuar për të tëra problemet që ka pasur shëndetësore. Është shërbyer nga ana e pastërtisë, nga ana e higjienës, e kemi ndihmuar me roba, me ushqime, me të tëra, pati probleme prap me këmbën, u dërgua në Gjirokastër, në Tiranë, erdhi, ka ardhur prap këtu, infermierët dhe sanitaret të tërë i kanë shërbyer, nuk i kanë lënë asnjë gjë mangët.